Jemi kthyer në këtë pjesë të dytë, do të jemi me një zonjë ambasadore të kuzhinës shqiptare në botë. Ajo është pasionin dhe dashurin që ka për gatimin, e ka kthyer atë në një qëllim në vetvete, pikërisht prej 8 vitesh. Mimoza Balla është pjesë e shoqatës kulinare Taste of Peace, Shija e Paqes, me qendër në Jeruzalem. Dhe sot ajo aty mban pozicionin e zëvendës presidentes dhe koordinatores ndërkombëtare. Dhe ne sot në studio e kemi ftuar pikërisht për të na folur për këtë angazhim të saj, por edhe për kuzhinën tradicionale shqiptare, të cilën ajo mundohet ta promovojë kudo nëpër botë. Presim në studio Mimoza Ballën. Mirë se erdha. Kënaqësi që ju kam këtu. Faleminderit që më ftuat. Përpara se të ulemi, pse me Jeruzalemin? Cila është lidhja juaj me Jeruzalemin dhe tashmë pjesë e atij projekti ndërkombëtar që me qendër në Jeruzalem, ku juve jeni gjithashtu edhe zëvendës presidente tashmë e kësaj shoqate Taste of Peace? Atëherë, unë në fakt me Jeruzalemin nuk kisha ndonjë lidhje më parë. Më ftuan diku në një kongres, shkova më shumë për përkthyse. Me një shefe shqiptare dhe aty... Përkthyese e cilës gjuhë? Anglisht. Nga anglishtja. Nga anglishtja. Aty duke i treguar talentet e mia, prej ardhjen e gjitha, më propozuan këtë pozicion. Dhe prej 8 vitesh tashmë angazhuar? Prej 8 vitesh unë jam aty, akoma angazhuar, biles angazhimet janë më të plota tani me shoqatën e Jeruzalemit, se sa këtu në Shqipëri. Bukur, do t'ulemi edhe do t'vlasim më gjatë për të mësuar... Por edhe për të folur pak për kuzhinën, sepse juve promovoni, po edhe besoj dinit gatuani vet, apo jo? Po, sigurisht, unë dit gatuaj. Unë në fakt jam rritur në kuzhinë, le të themi, sepse mamaja ime ka qenë shefe kuzhine. Edhe që e vogël, në kohën që unë isha e vogël, se mamaja më përpara ka punuar në ambasadën ruse, në mencat kineze, pasaj tek mencat e studentëve, dhe kur ka punuar në mencat e studentëve, unë isha fëmijë, atëre shkoja gjithmonë te puna, ose më merrte me veten në gjithto aksionet zbore që bënin me studentët. Edhe unë isha gjithmonë si për tavolinës, me kokën të kazani, duke parë. Pastaj edhe kur u rita më vonë në shtëpi, mësoj këto sekretet e gatimit. Cila ka qenë pjata e preferuar që gatuan te mamaja juaj? Mami im, atëre, mami im, unë jam fakt me origjinë Çame. Dhe mami im bënte kuzhinën Çame shumë. Atere, ne kishim ishën e qingjit që e kishim të përreshëm në shpi, sepse babi pak në qeftas, thërte nga një qingj, edhe gatuan të shumë. Byrekët ishin, pa tjetër, dhe më në kuzhinës tonë, të gjë, dhe unë tek mama ime kam parë që një shef kuzhine të sajoj një gjell nga asgjë, sepse kohët ishin... Dhe nuk ishim të varfër dhe nuk ishim shumë produkte, kështu që ajo vetëm se ku e gjente dhe gatuante. E që nga qofte të rëme, i thonim ne, ca qofte me mjel, me erza, edhe i bënde me lëngë pastaj, e të tjerat me rallë. Bukur, ne do të vazhdojmë sigurisht të flasim më pas dhe për rrugtimin tuaj tashmë në këtë fush, por ndërkohë ne do të cilim pikërisht materialin e parë që kemi përgatitur. Ju në fakt fillimisht keni studuar për pedagogji dhe menaxhim biznesi, por që ne kuptuam lidhjen me kuzhinën edhe me artin e kuzhinës, më saktë që vjen që nga familja. Në materialin që do të shfaqim, pikërisht do ta njohim Mimoza Ballën, pikërisht në marrëdhënien e saj, mënyrën se si ajo tashmë është duke e promovuar kuzhinën shqiptare nëpër botë. Shohim materialin dhe kthehemi. Mimoza Balla është nga ato gra që gatimin e ka jo vetëm pasion, por e ka kthyer dhe në qëllim në vetvete. Zonja 52 vjeçare nga Tirana që ka përfunduar studimet për pedagogji dhe menaxhim biznesi, i është përkushtuar dashurisë së jetës së saj, gatimit. Pas vitit 2009, Mimoza filloi trajnimet në Izrael dhe Palestinë për gatimet e lindjes së mesme, duke e shtyra të mëtej që të ndiqte shkollën e kulinarisë në Tiranë për 9 muaj. Falpunës dhe këmgulljes së saj të vazhdueshme në këtë fush, sot ajo është zëvendës presidente dhe koordinatore internacionale e shoqatës kulinare Taste of Peace, Shija e Paqes, e formuar në vitin 2007 me qendër në Jeruzalem. Misioni shoqatës ku bën pjesë Mimoza është që të shpërndajë paqen nëpërmjet kulinarisë, por ajo si shqiptare promovon gjithashtu kuzhinën etnike shqiptare, kudo që shkon nëpër botë.
Ndjekja e pasionit të saj në fushën e gastronomisë ka bërë që ajo jo vetëm të promovoj vlerat dhe shijen autoktone shqiptare, por edhe të kombinoj shijet, sidomos me kuzhinën e lindjes së mesme, ku përdoren produkte shqiptare me erza palestineze. Kontributi vazhdueshëm i Mimozës në përhapjen e gatimeve shqiptare, për gatimet unike të saj, i ka dhënë përgjatë këtyre viteve dhe shumë vlerësime. Sot ajo vion të ndjek misionin e saj në eksplorimin e kuzhinës, duke qenë dhe pjesë e jurive në konkurse të ndryshme ndërkombëtare. Interesante shumë, do t'jetë një jetë shumë e bukur, kam përshtypjen, na? Të thosh, të gatuash. Është gjithkohë, domethënie, je në këtë fush, unë biles mbrëmë erdha nga Kroacia, ishte një aktivitet ato i quajnë bisermora ose perla e detit, ku mora dhe konkurencë shqiptar me vete, ndërkohë ishte dhe një grup tjetër i cili gatoi një kuzhinë shqiptare, u bë dhe një natë shqiptare, po domethënë kishin vajtur dy grupe në gjithë kohë, unë fakt kisha detyrën e juris. A ishte antare juris? Unë jam antare juris, sepse në vitin në 2012-ën, po në Jeruzalem, po aty unë kam bërë gjithë të trajnimet të një pas njëshme, duke marrë pjesë në masterclass të ndryshme që bëjnë atje, kam bërë një trajnim për të qënë antare jurie. Dhe më dhënë jam diplomuar në Jeruzalem për të qënë antare jurie. Kështu që për i kësaj kohë, mua mëftojnë, emri im ndodhet në website-in e World Chefs Association, dhe unë ftohem, do nëse ka kështu konkurse, kompeticione në vendet ndryshme, unë ftohem. Konkurse gatimi. Konkurse gatimi, kuptohem. Shkoni provoni, kështu nga pak edhe i provoj, i vlerësoj, ku ka mundësi marrë dhe shefa nga Shqipëria, që dhe ato të provojmë veten në një kompeticion internacional, dhe të mund kam pas rezultatet kënaqshme, kështu që prandaj kam këtë lëvizje. Do nëse fillojnë në aktivitetet, fillojnë tani në këtë periudhë deri nga fundi qershorit ashtu. Full me aktivitete kulinarie. Si qëndron kuzhina shqiptare në raport me kuzhinat e tjera, me që flasim tani në pozicionin e antarës së jurisë, edhe të vlerësuesve. Atëre, për shembull, në këtë, ato nuk e njohin shumë kuzhinën shqiptare, shihen. Domthon, shija këtë radhë për shembull u prezantua një tav kosi që ishte shumë e mirë, kuptohet. Por ai prezantimi me tavën e dheut në pjat nuk ishte normale për një konkurs internacional. Domethënë duhet gjesh një mënyrë tjetër. A, sepse prezantimi... ne mendojmë që tava e kosit duhet patjetër prezantuar fakt... vetëm në atë jo, formë. Jo, ajo shumë e mirë, por është në rastet kur për shembull në konkurim ti merr pjesë në një kategori për kuzhinën etnike. Edhe prezanton me tavat e dhes, atë bakrit asiesh. Kurse kur janë konkurse, më dhe, ato nuk e kuptojnë, megjithatë i pëlqen sepse shije butë mirë. Ishte për shumë, më pëlqeu shumë një nga këto studentët e shkollës kuzhinës së Vlorës, kishin nxjerr, më fal të Elbasanit, kishin nxjerr ballokumen mbushur me një krem djathi që kishte një kombinim shije shumë të mrekullueshme. Domethënë kishin bërë diçka të bukur ose një grup tjetër kishin nxjerr ato si peta me të përzierë me lakra të egra të lezetshme. Interesante. Pëlqen. Unë mundoj t'ju shpjegoj çfarë përmban këtyre antarëve të jurisë, meqense janë nga shtetet ndryshme që ato ta kuptojnë shijen. Ti vetë si eksploron për pjata autentike shqiptare? Kur je ti që e prezanton kuzhinën shqiptare jashtë vendit? Atëherë në 3 vite rresh, tani është zhvillohet një gjithmonë një kongres në Kroaci. E ka një shoqat që ka marrë këtë projektin dhe fton nga gjitha vendet e botës për kuzhinën etnike. 2 vjet më parë ishte për pastat shqiptare, kongres kompasta dhe unë prezantova jufkat e dibrës me pul. Kuptohet, i kisha bërë disa herë në shtëpi, po që nuk vinte ajo shija, duhet gjeja shijen autentike. Duke pyetur, duke shkuar në vend, duke i pyetur ato zonjat si i bëjnë jufkat. Domethënë aty doli me vërtet shumë e mirë. Domethënë ai kombinimi i qepës me pulën, me pastën, ishte shumë e mirë. Këto janë pastat shqiptare. Ndërkohë nuk është vetëm prezantimi kuzhinës, por unë domethënë gjatë këtyre kongreseve unë kam kohë gjysmëore në stage që të në skenë, që të prezantoj dhe Shqipërinë. Ndërkohë bëj një kërkesë tutje këto agjencia turizmit për të marrë flyera me vete që t'ja u bëj sa më pamjen sepse flet palosje gjitha nga gjitha vendet e Shqipërisë që t'ja u bëj prezantimin sa më të mirë. Kështu që vjet ishte për ëmbëlsirat dhe unë prezantova Shëndetlien edhe një revani e Vlorës. Dhe që pritën?
Ishte shumë e mirë. Domethënë, do e kisha bërë disa herë në shtëpi, kalamajt e mi u kënaqën duke ngrënë revani, sa që thoshin mos ta bëm më. Po doli shumë shumë e mirë dhe u pëlqye shumë. Super. Ndërkohë juve jeni, tham, zëvendës presidente e dhe koordinatore internacionale e kësaj shoqate kulinare, Taste of Peace, që është Taste of Peace. Çfarë është kjo shoqatë? Atëre. Të më pak më shumë për të. Atëre, unë në fakt kur vajta për herë të parë në Jeruzalem, ishte një konkurs që e kishte, domethënë, quhej Cooking for Regional Peace, domethënë gatuash për paqen në rajon. Mm-hmm. Dhe ato kishin shef nga Palestina ose arabi thon ato dhe Izraeli. U ndan në dy grupe dhe secili do punonte me njëri tjetrin. Mm-hmm. Bënë nga një letër edhe nxorën pjatën të dy grupet, ishte një kuti e zezë black box që nxirrnin materialet edhe nxorën një pjatë shumë të bukur dhe ky ishte domethënë mesazhi i parë që un mora për këtë shoqatën që ne mund të punojmë shumë mirë në kuzhin, nuk ka rëndësi çfarë feje, çfarë origjine je, apo çfarë ngjyre je, çfarë gjuhë flet. Në kuzhin ti ke njërë të gjuhë, gjuhën e gatimit dhe që në atë kohë, domethënë që në atë kohë që vajta unë, këto formuan shoqatën Taste of Peace dhe mua më propozuan për të bërë pjesë e shoqatës, dhe të meqense unë i thash edhe në Shqipëri ne kemi fe të ndryshme, po kemi armodni fetare, gaduajmë pjata, nuk themi kjo është pjata e zonës muslimane apo zonës krishterë, ne themi është pjatë shqiptare, kështu që edhe ne kemi. Atëherë shumë mirë thanë ato, ti mund ta bësh shumë mirë këtë mision. Kështu që ta... Kjo është misioni shoqatës, nuk është vetëm po, nuk është vetëm gatimi, po është që ne të shpërndajmë paqen nëpërmjet profesionit tonë. Nëpërmjet këtij angazhimi të ri, takon që do shkosh shpesh në Jeruzalem. Unë shkoj shpesh në Jeruzalem. Sa shpesh? Po të paktën dy herë në vit unë duhet jem atje. Mm-hmm. Biles tani kam që në shtator që s'kam vajtur dhe më mungon. Më mungon, më thënë ajo. Si është Jeruzalemi, me që duhet ta njohësh mirë si qytet, atë po, si vend. Çdo gur. Atëre është, nuk e di, është në vetvete një qytet që t'jep atë misticizmin e qytetit. Mm-hmm. Domethënë ti ndihesh aty shumë, ndihesh religjioze në fakt, edhe që si e aq, ndihesh ka një lloj, nuk e di, domethënë është ajo shumë e fortë ajo fuqia e religjionit atje. Po kuzhinën si e kanë? Kuzhinën kanë një kuzhinë pafund. Përdorin erza pafund. Unë biles gjithë erzat i blen në Jeruzalem, kanë një dyqanin më të famshëm në Jeruzalem që shiten në erzat. Erza nga më të ndryshme që un kur kam qenë për herë të parë jam befasuar. Domethënë nuk dija çfarë të zgjidhja, se tani për shembull i kam përqendruar pak gjërat, shihet, po që thoja ta marr dhe këtë ta provoj, ta marr dhe këtë, domethënë është kuzhinë pafundme. Një botë magjishme apo jo? Është shumë bukur. Mirë, ne në fakt jemi në fund të kësaj bisede sepse nuk kemi shumë kohë për të vazhduar, po gjithsesi dua të ndalojmë tek vlerësimet gjithashtu që ti ke marr vetë si personalitet tashmë në fushën e kulinarisë me gjitha këto angazhimet të tua. Të shohim në fusha në foto të ndryshme aktualisht në këto momente në ekran, janë çmime të ndryshme që ke marr, besoj të motivojnë apo janë çmime ndërkombëtare që ke marr, po? Po, atëre, një pjesë e mirë është certifikata që unë kam që nëntare jurie në çdo kompeticion. Po. Por çmimet janë, unë kam, më kanë bërë antare nderit të shoqatës shefave të kuzhinës Palestinës, antare nderi e shoqatës Ukrainës, biles dhe universitetet të Ukrainës, unë kam, jam antare nderi, antare nderi e round table, e shefave të Arabisë Saudite, ku tjetër, do të thonë jam disa në disa vende. Atë dua që herën tjetër kur jemi në studio, dua që ta sjellësh disa receta të gatuara personalisht nga ty herën tjetër, dakor? Do t'i xhirojmë ose ndoshta do t'i sjellim këtu në studio për të bërë diçka. Edhe i xhirojmë, unë kur do më pëlqej. Kur të Jeruzalemi, dakor? Pasi të shkosh tani. Do të pëlqej ti xhirojnë, ti bëj në vend edhe ti provoni. Ti je udhëtimi i radhës që do të realizosh? Mbas dy javësh jam në Maltëzi, është prapë një konkurs. 2-3 ditë mbas malit të zi është në Bolut të Turqisë një konkurs dhe pastaj është prapë në Kroaci një kongres që unë do prezantoj biskotat shqiptare. Mm-hmm. Unë zbulova një recetë në përmet që është ato i quajnë llokumet të bajamta dhe unë era parë që e provoja. Mm-hmm. Dhe e mësova, vajta e mësova. Të llokume, por janë me miell. Janë me miell bajamesh. Me miell bajamesh. Ato përdorin bajame dhe atë esencën e trëndafilit. A mund t'i realizojmë për herën tjetër në studio këto? Unë do i realizoj po. Se që nga e veçantë dhe unë e gjë për herë të parë. Dhe duhet prezantoj dhe glikone fiku të egër,
Domnul t'ja u demonstroj, po pjesën që do provoj, se do bëhet domnul prinqim vetë aty, unë do e marrë me vete, po aty do bëj një demonstrim. Udhërosh shumë suksese, kudo që të shkosh, edhe në këtë aktivitet të afër që ke, dhe herën tjetër e kemi lënë këtu që do realizojmë llokumet me bajame, thamë, një recetë e të bajamta. Një recetë interesante që gjem për herë të parë dhe me siguri edhe për teleshikuesin do të jetë një risi. Faleminderit edhe një herë, suksese. Publicitet, takohemi pas pak.